Përshëndetje klasa e nënta. Përsëri vazhdojmë të jemi me ushtrime në lidhje me trysninë dhe me shpejtësinë e reaksionit. Por janë raste të ndryshme që do të sot. Në rast se herën e kaluar kishim ndryshim të trysnisë, ulja apo rritje dhe si ndryshon dhe shpejtësia, tashmë kemi ku rritet shpejtësia, si ndryshon trysnia. Pra, janë raste të ndryshme, nuk janë njësoj si rastet e kaluara. Prandaj janë trajtuar në një orë më vete, këto tipu ushtrimesh. Atëherë, në rastin e parë, në ushtrimin e parë, unë kam marrë oksidin e azotit dyvalent, i cili vepron me klorin dhe formon në OCD. Çfarë ndodh në këtë reaksion? Nëse shpejtësia rritet 216 herë, si do të ndryshojë trysnia? Atëherë, bëjmë shënimet tona të shkurtuara, kam thënë radhën e kaluar dhe do vazhdojmë të bëjmë shënimet të shkurtuara. Atëherë, shënojmë përqëndrimin e nos në të dytë, është i barabartë me anë katron. Të vogla, thamë, shkronjat që do përdorim për të shkruar të shkurt. Përqëndrimin e cëllë dyshit e barabartë me bë të vogël. Si do të shkruani me ekuacionin e shpejtësisë e reaksionit? Si kemi thënë, për të shkruajtur ekuacionin e shpejtësisë së reaksionit, bazohemi ku? Në ligjin e veprimit të masave. Sepse kemi thënë, lëvizja e trysnisë ka lidhje me përqëndrimin. Dhe nëse ndryshon trysnia, kemi të ndryshime të përqëndrimit. Pra, si që do të ndryshoj përqëndrimit, do të ndryshonte edhe trysnia. Atëherë, shpejtësia e reaksionit, sipas ligjit të veprimit të masave, do të shkruhej K, që shumëzon A në katror, herë B. Po kur rritet 216 herë shpejtësia, çfarë ndodh me trysninë? Rritet apo zvoglohet? Teorikisht duhet të rritet. Po pse? Sepse kemi është rritur shpejtësia që do të thotë që grimcat janë më shumë në njësinë e vëdhimit, që do të thotë që goditjet janë më të shpejta, më të shpeshta dhe goditjet e frytshme janë akoma dhe më të shpeshta. Prandaj edhe do të jetë e rritur edhe trysnia, edhe shpejtësia. Bëjmë përsëri shënimet specifike. Për qëndrimin e nos, tashmë nuk e dim, pasi është rritur shpejtësia 216 herë, nuk e dim fikse se sa është, dhe nuk mund të themi që është A, por është A her x në katror do jetë në rastin e ekuacionit, sepse e kemi në të dytë në. Për qëndrimi i cëllë dyshit është B her x, se nuk e dim se si kanë ndryshuar. Atëherë, si do të ishte shpejtësia në rastin e dytë? V dyshi do të jetë i barabartë me K që shumëzon A her x e gjitha në katror, her bx. Barabartë me K që shumëzon A në katror, her b, her x në të tretë. Dhe kemi si kanë ndryshuar shpejtësit. E kemi V1 her 216 është i barabartë me V2-shin. Bëjmë balancën e ekuacioneve të shpejtësisë qendrore. Shkruajmë në njërin krah V1 herë 216 dhe në krahun tjetër V2-shin. Dhe kemi në ekuacionin e parë, rastin e V1-shit, kemi K herë A në katror herë B herë 216, është e barabartë thamë me K herë A në katror herë B herë çfarë? X në kub. Thjeshtojmë kufizat e ngjashme në të dyja anët e barazimit. Dhe thjeshtohet edhe koeficienti k, edhe a-ja në katror, edhe b-ja në angele. X në kub e barabart me 216. Rrënja kubike e 216 është 6. Pra nëse rritet shpejtësia e reakcionit me 216 herë, sa herë është rritur trysnia? 6 herë. Pra kjo është përgjigja. Kur shpejtësia rritet me 216 herë, trysnia është rritur 6 herë. Një ushtrim tjetër që lidhet me po këtë funksion, por që normalisht ekuacioni është ekuacion tjetër, barazimi kimik dhe patjetër që dhe rritja e shpejtësisë është një shifër tjetër. Atëherë, reaksioni që është marrë në studim është monoksidi i karbonit dyvalent, vepron me oksigjenin dhe formon dioksid karboni. Sa herë ndryshon trysnia ose si ndryshon trysnia, nëse shpejtësia është rritur 1000
reaksionit të shritur një miherë. Bëjmë shënimet tona speciale. Dhe kemi përqëndrimi i COs është në të dytë dhe kemi anë katror. Përqëndrimi i O2-shit është B. Shkruajmë ekuacionin e shpejtësisë, shprehje matematikore sipas ligjit të veprimit të masave. Dhe kemi V1-shi është i barabart me K që shumëzon A në katror herë B. E shkruajtëm. Po çfarë ndodh kur V1-shi rritet me 1000 herë? Atëherë, përqëndrimi i COs do të jetë AX e gjitha në katror. Sepse nuk e dim se sa është rritur në rasti konkret përqëndrimi. Pra e shënojmë X. Atëherë, po në rastin e substancës së dytë, përqëndrimi i O2-shit është BX. Shkruajmë ekuacionin e dytë të shpejtësisë sipas ligjit të veprimit të masave. Dhe do të shkruajmë K që shumëzon A herë X e gjitha në katror, që shumëzon B herë X. V2-shi është i barabart me K që shumëzon A në katror herë B herë X në kub. Mirë, po, çfarë thamë? Që shpejtësia fillestare u rrit 1000 herë, pra V1 herë 1000 është i barabart me V2. I shkruajmë ekuacionet përkatëse në dy anët e barazimit. Dhe do të shkruajmë K që shumëzon A në katror herë B herë 1000 është e barabart me K që shumëzon A në katror herë B herë X në kub. Thjeshtojmë kufizat e ngjashme në të dyja anët e barazimit. Pa tjetër që thjeshtohet koeficienti K. Pa tjetër që shtjeshtohen edhe atë në katror, se i kemi në të dy kafet. Edhe bët, po qëfar ngellët? 1000 e barabar me x në ku. X i në vetë është i barabar me qëfar? Rrenjën kubikët të 1000. Dhe x i është i barabar me 10. Pra, me sa do të rritet trysnia kur shpejtësia rritet 1000 herë? 10 herë. Përgjigja për ushtrimin e dytë është: nëse shpejtësia e një reaksioni rritet 1000 herë, atëherë trysnia duhet të rritet 10 herë. Janë të vështira? Nuk besoj. Shpresoj t'i keni kuptuar. Ushtrime të tilla do të ketë edhe në test. Shpresoj që të mos keni mangësi. Gjithsesi, nëse ka ndonjë pyetje në lidhje me ushtrimet, mund të më bëni pyetje. Kalofshit mirë. Ropafshim në orën tjetër.